Kjo këngë I kushtohet me shumë respekt edhe mshuri edhe dashuri të gjithë atyre njerëzve që jetojnë çdo ditë me plagën e padukshme të skizofrenisë, si dhe familjarëve të tyre që shpesh bartin në heshtje një barë të rëndë emocionale, shpirtërore dhe shoqërore. Ajo është një thirrje kundër paragjykimit, kundër fjalëve që lëndojnë, kundër syve që gjykojnë paditur dhe kundër heshtjes që e bën edhe më të rëndë dhimbjen. Skizofrenia nuk është turp, nuk është faj, nuk është arsye për të përjashtuar, për të nënçmuar apo për të parë me frikë. Pas çdo njeriu që përballet me këtë gjendje ka një shpirt që ndjen, një zemër që vuan, një familje që shpreson dhe një nevojë të madhe për mirëkuptim, mbështetje edhe dashuri njerëzore. Le të jetë kjo këngë një zë për ata që shpesh nuk dëgjohen, një përqafim për ata që ndihen vetëm dhe një mesazh për shoqërinë tonë, të mos gjykojmë ata që nuk e kuptojmë, por të përpiqemi të kuptojmë me zemër, sepse ndonjëherë një fjalë e mirë, një dorë e zgjatur dhe një zemër pa paragjykim mund të bëjë më shumë se sa mendojmë. Kjo këngë është për ju, për dhimbjen tuaj, për forcën tuaj, për betejën tuaj të heshtur dhe për shpresën se një ditë do të mësojnë të shohin jo smundjen, por njeriun. Heshtjen e dhomës flet një jehon, si ere padukshme që zgjen strehim. Në heshtjen e dhomës flet një jehon, si ere padukshme që zgjen strehim. Një zë që troket në portën e mendjes, e lëkun nga dritën e ndjenjes. Rruga bëhet mjegu, fytyrat largohen, fjalët sopëtohen, mendimet ngatrohen. Bota kanë ngjyra, por syt si mbajnë, dhe hijet në shpirt sigur rëndojnë. Ka ditë kur njeriu kërkon pak qetësi, një dorë mirë kuptimi, një grim dashuri, jo gjykim të ftohtë, jo sy që lëndojnë, por zemra që ndije dhe fjalë që shërojnë. Se brenda çdo dhimbje e ri një njeri që lutet në heshtje për pak qartësi, dhe me sersirës sado e thellë të jetë, një dritë e vogël prap kërkon të mbetet. Prandaj mos e shi, veç me frike me hije, por si shpirt që lufton,
me furtunë e stuhie, se edhe kur bota i duket e thyer në sy, ai prap është njeri si unë e si ti. Jo gjykim të ftoht, jo sy që lëndon, por zemra që ndije me fjalë që shërojnë. Se edhe në te, kur shpresa duket e tretur, një dritë e vogël kërkon të mbetet e ndezur. Se brenda çdo dhimbjeje rri një njeri që lutet në heshtje për pak qartësi, dhe me sërsirës sa do e thellë të jetë, një dritë e vogël prap kërkon të mbetet. Se dhe kur bota i duket e thyer në sy, ai prap është njeri si unë e si ti. Ai është prap njeri si unë e si ti. Mos paragjikoni, së paku mundoheni ti kuptoni.